Për këtë vit akademik, ne kemi në funksion 17 konvikte për studentët, ndërkohë që në një kohë shumë të shkurtër, pritet që të hapen 5 konvikte të reja, cilat patën dëmtime gjatë tërmetit, edhe me fondin e rindërtimit janë tërësisht të reja, dhe në rekonstruksion të plot. Kapaciteti pritës për këtë vit akademik është 3456 student dhe deri më sot janë regjistruar 2100 student. Edhe sa ditë janë vetëm për qytetin Studenti. Po, edhe sa ditë janë të hapur aplikimet në qytetin Studenti për ata që mbasi janë në fazë regjistrimi dhe ende nuk kanë vendosur se cilën deg do të ndjekin dhe më pas të bënë regjistrimin në këto struktura akomoduese. Ka një risi të cilën ne e kemi vendosur në dispozicion studentëve që vjetë, ka një platformë online ku studentët mund të regjistrohen, lehtësisht nga shtëpitë e tyre, pa ardhur fizikisht në qytetin Studenti, ka një afat kohor pas rezervimit që bëjmë në sistemin online 3 ditë kohë që të kryejnë pagesën e tarifës për kace, e cila është ndarë në disa muaj, nuk realizohet e gjitha për të gjithë muajt në cilat ata akomodohen. Dhe ne kemi hapur, dhe kemi hapur platformën online në datën 1 shtator, dhe platforma është e hapur deri në ditën kur nuk do të kemi më asnjë vend të lirë.